Durrësi pritet të jetë destinacioni i shumë turistëve nga vende të ndryshme të botës që do të mbërrin në portin e Durrësit duke zgjedhur udhëtimet e gjata dhe komode me kroçera, ku fluksi i mbërritjes së tyre gjatë këtij sezoni turistik pritet të jetë edhe më i madh se ai i vitit të kaluar. Numri i turistëve që do të zbresin në qytetin bregdetar për një qëndrim disa orësh pritet të kalojë shifrën e mbi 10.000 personave, shifër kjo më e lartë se ajo e vitit 2014. Burime nga autoriteti portual në Durrës bën me dije se më 28 maj mbërrin dhe kroçera e parë në port dhe do tjetë pikërish kroçera Thomson Majestic, e cila vjen në Durrës pas një itinerari në disa porte të tjera të Europës. Ndërsa kroçera Prince Dam do të kryej vizitën e fundit në portin e Durrësit pikërisht më 27 tetor të këtij viti. Gjithashtu konfirmohet se pesa një kroçer me gjatësi mbi 200 metra secila do të kryejë 11 lundrime gjithsej për në Durrës në një periudhë kohore 5 mujore. Prej disa vitesh tashmë Durrësi është kthyer në destinacion i rëndësishëm i vizitave të shumë kroçereve që sjellin në qytetin bregdetar turistë të shumtë nga vende të ndryshme të botës. Nga të njëjtat burime portuale mësohet se gjatë vitit 2014 në portin e Durrësit kanë mbritur 16 kroçera dhe kanë sjell 5692 turistë, si dhe janë bregëzuar dhe 234 jate turistike. Turistët që shfrytëzojnë kroçerat për të vizituar vendin ton vijnë nga të gjitha kontinentet, por pjesa më e madhe e tyre vijnë nga Shtetet Bashkuara dhe Britania. Turistët janë mjaft të interesuar për të vizituar monumentet historike dhe arkeologjike të vendit ton. Dhe në kushtet e kohës së kufizuar të qëndrimit të anijeve në port, agjencitë turistike programojnë ture në qytetet pranë Durrësit, veçanërisht në Kruj, Tiranë, Emerall edhe në Berat.